Do futesh të luash me vajza, Dani. Lëre mikrofonin dhe ne po ju ndjekim. Po më mungon operatori. Pasta jam aq lojtar i mirë që kam frikë se mos më blenë një ekip tjetër përveç Euronews. Apo ke frikë të mundin vajzat? Po frikë nuk është. Tani në qofë se promovojmë pikërisht emancipimin dhe barazinë gjinore, nuk është. Ato janë mëse të stërvitura për të qenë kampione. Në fund fundit ne jemi luajmë sporadikisht, volejbolli ynë limitohet deri në pushimet e verës në plazh. Kështu që mirë, të ndjekim. Një sport shumë fisnik, domethënë. Është vërtet. Vajza, nuk e di nëse keni mundësi ose keni dëshirë të bëjë një pasim ose ndonjë ilustrim thjesht për ta. Atëherë dhe unë ju kërkoj, si thua, mirë kuptim për të sistemuar pak pjesën e kameras. Në rregull është, Mari Glen, mos e... Në rregull sa të bëhen dhe vajzat gati për të nisur dhe lojën. Po, ja dhe grupi i ri dhe gjithashtu edhe grupi i skuadrës së Krutjes, të cilët vazhdojnë të ruajnë traditën e volejbollit dhe të stërviten normalisht për të mbajtur emrin lartë të skuadrës së volejbollit të Krutjes. Një fshat që kanë nxjerrë kaq shumë talente, po kjo ndoshta është edhe mesazhi që po investove në një sport, nuk ka rëndësi se ku je, suksesin mund të jetë i garantuar. Pra rëndësi ka që fëmijët të stërviten me një sport të caktuar. Shohim vajzat e mëdha të skuadrës, të cilat po pasojnë për vajzat e vogla. Mari Glini, se shohim askund, nuk hyrim duke në fosh, Flori. E pickuan bletët nga vizita e fundit. E tani po bëhet edhe, pak të kishë janë darë në grupe të ndryshme, që po bëjnë edhe pasime me njëra tjetrën, por një shërbim, jo, pasime kemi. Kemi njërën nga vajzat që do të bëjnë shërbim nëse nuk gatohen. Po, Mari Glenë. Më ngacmove pak nëse është, le të themi, një lloj tradite. Me thënë vërtetën, në shumë dëshmi të, jo vetëm të personave lokal, por edhe të atyre personave që kanë jetuar për disa vite në zonë, është e qartë për dy gjëra, njërzit të kshquhen për muzikë edhe për sport. Me thënë të vërtetën, do më thënë, pa ndo një... Pa i bërë qefi vetës. Unë në fakt, tek muzika e kisha digjuar, tek sportit të thënë të vërtetën, ndoshta edhe brez tjetër, po. Tek muzika e kisha digjuar Krutjen, tek sportin nuk e kisha hasur. Nuk e dija që kishin në fakt në skuadër me kaq nam në volejbol. Po tani, Mari Glen, ti duhet ta bësh atje një zhytje, se nuk ka sens. Zhytja pasim, këse janë ndërlikon, Mari Glen. Po zhytje pra, apo shërbimin, ka dhe shërbimin. Jo shërbim, jo shërbim, zhytja. Nuk e di si e zhytja, po një gjuhet jetë topi. Po e për zhytja, do përcesh, do i gjuha shtopi, do da pasër kapitenja. Do demonstroni juve. Oke, mirë. Qëndroni në pritje, po e tentoj, po do m'japësh edhe leket, Florin, qo se këputi mish, nuk e di. Po, që ke vizitën e fizioterapisë, e ketë paguar nga unë. E kemi malon e kockave, që e sistemon Mari Glenin, mirë. Po, malon e kockave. E shiko? Ku jemi, Mari Glen? Ah, ndolli. Mari Gleni është duke të dhoma e ndrimit. Ja, ja. Brava! Po duke të e ndzori jashtë. Nuk ka rëndësi, rëndësi ka që e bëri goditjen. Ja, dhe një për është e provo. Brava! Bravo dhe vajza. Brava, brava, brava. Falimderit, falimderit. Tani, deri sa të vi, Mari Glen ishte shumë bugur, ishte shumë bugur. Pas ke unë burkot për volejbol, mes talenteve të tua duhet tjetë edhe volejbol. I gjatë, Mari Glenit. I gjatë, po, që do më? Mari Glen, falimderit dhe vajza dhe grupit e kiti që e kishim nga Krutja. Po. Ju falenderoj për mundësin që na dhatë për të prezentuar këto vlera të themi të sportit lokal këtu në Krutje. Dhe pa tjetër jeni në një ditë të lirë të ftuar, ndoshta bëjmë një ekip si Euronews aty,
Masim forcat, edhe ti e një djalë i gjatë, unë e di që e marr me sport. Po, gati jam. Do një ekip të mirë edhe ne. Gati, jam gati. Okay, kur të duash? Një fundjavë atëhere, të gjithë së bashku. Po.